Prit publikun sot e nesër në orën 19, në skenën e teatrit kombëtar, shfaqja Shtëpiak të Dëshpëruar, me Artan Imami në rol të dyfish si aktor e regjizor, si dhe interpretim të Indrit Çobanit e Gentian Zenelajt. Akademia Shkencave mbajti gjatë paradites së sotme bledhjen vjetore të asamblesë, ku shqyrtoi realizimet dhe objektivat për vitin 2023. Pret vizitorët në Galerina Arti Tiranë, ekspozita My Space me punët e disa artistëve të rinj nga Shqipëria e Kosova. Qëndron e hapur në Galerit Harabel dhe Fab, ekspozita Piccolo Mare me punët e studentëve më të mirë nga vendi dhe Italia. Një debat unik mes pjesëmarrësve e librave njerëzor për krimet e diktaturës mbahet nesër në orën 18 tek Bunkeri në Tiranë. Muzeu Historik çel nesër në orën 11 një ekspozit dedikuar 555 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut. Pret vizitorët deri nesër në Galerinë e Arteve Shkodër, ekspozita në skulptur Bricolage e artistit Guri Çavadërbasha me kurator Zef Pacin.